Partia Socialiste mbledh sot paradite asamblene përgjithshme ku fjalën kryesore pritet ta mbajë kryeministri Edi Rama. Detajet për agjendën dhe diskutimet do t'na i përcjell tani kolegu Ergys Gjençe, i cili do të ndjek nga afër punimet e asamblesë. Përshëndetje Ergys, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Partia Socialiste mbledh në orën 10:30 të ditës së sot me asamblenë kombëtare të saj. Është një zhvillim partiak ky i ditës së sot, me të cilin do të diskutohet riorganizimi i Partisë Socialiste, gjithë procesi i rienergjizimit, siç është thënë edhe në kongresin e 80 orë të vitit të kaluar. Partia Socialiste, drejtuesit politik të qarqeve, por edhe deputetët kanë zbritur në bazë për javësh dhe po zhvillojnë takime të shumta me seksionet dhe degët e Partisë Socialiste pikërisht për këtë zhvillim brenda kësaj force politike, pra riorganizimin e partisë politike. Do kemi në javët e ardhshme dhe procese zgjedhore për ripërtëritjen e degëve të Partisë Socialiste, ndryshimin e kryetarëve të degëve të Partisë Socialiste në të gjithë vendin. Do të bëhet një analizë dhe po zhvillohet faktikisht një analizë të veprimtarisë të degëve të Partisë Socialiste dhe procesi zgjedhor për sa i përket ndryshimit të kryetarëve do të bazohet në një analizë e cila ka të bëjë me efikasitetin e degëve në zgjedhjet e fundit lokale, por edhe ato parlamentare. Për fokusi do të jetë tek se si kanë punuar krerët e degëve në zgjedhjet e fundit lokale dhe pikërisht në bazuar në këtë analizë do të merren edhe rishikimet e nevojshme për kryetarët e degëve. Dita e sot me asamblesë kombëtare pritet të jetë një ditë e gjatë, pasi do ketë pritet të kemi diskutime të shumta. Do hapet me fjalën e sekretarit të përgjithshëm Partisë Socialiste, zotit Blendi Kljosi. Do kemi analiza dhe diskutime dhe nga drejtuesit politik të qarqeve të Partisë Socialiste. E sigurisht, vëmendje më e madhe do të i kushtohet, pra cilje do të pjesa më kryesore e punimeve të kësaj asambleje, do të jetë edhe fjala e kryeministrit, kryetarit të Partisë Socialiste, sot me statusin e kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Edi Rama, i cili pritet të vëth theksin pikërisht të këri organizimi i Partisë Socialiste dhe qëllimi i gjithë këtij procesi është fitoria e zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Pranverën e vitit 2025 do të kemi zgjedhjet parlamentare. Ekzistoi Partia Socialiste synon fitoren e këtyre zgjedhjeve, pra fitoren e një mandati të katërt të qeverisës. Duhet thënë se në çfarë kemi mësuar deri tani, pritet që asambleja të jetë e mbyllur gjatë gjithë zhvillimit të saj. Në çfarë ore nis asambleja? Është lajmëruar orën 10:30 të nisë asambleja, por pritet të shohim nëse do të kemi një respektim rigoroz të orarit të 10:30 apo mund të kemi një shtyrje derisa të mbërrinë të gjithë anëtarët e asamblesë e më pas të nisë punimet asambleja kombëtare. Faleminderit Ergys. Faleminderit ju.